rastin e festës së Bajramit, shoqata kulturore Vizionem Shkup në bashkëpunim me shoqatën edukative Parimi organizuan manifestimin tradicional Kandilat e Bajramit. Me këtë rast, autobusi panoramik me fëmijë u nis nga Xhamia Mustafa Pasha përmes rrugëve të Çajirit deri në sheshin Skënderbeu. Në mënyrë tradicionale ne organizojmë manifestimin kulturor Kandilat e Bajramit, një manifestim tradicional që e kemi bërë tashmë disa vite. Marshruta fillon me autobusin nga këtu ku jemi tani, nga Mustafa Pasha, pastaj do të vazhdoj rrugëve të Çajirit, ku fëmijët do ta paralajmërojnë Bajramin me këngë festive. Derisa autobusi lëviz, shoqata edukative Parimi vetëm se ka filluar me ekspozitën artizanale në hijen e xhamisë Murat Pashës, në sheshin aty. Pastaj, pasi të përfundoj rruta autobusit, përfundon tek sheshi Skënderbeu, aty do të ndajmë edhe disa dhurata për fëmijët. Ky aktivitet ka për qëllim të sjellë atmosferë festive dhe gëzim për fëmijët dhe qytetarët e Shkupit. Unë po kaloj shumë mirë, besoj që kemi mu kraq, jam shumë krenare edhe më pëlqen shumë për vjetë vi këtu, kam qef për vjetë me arë këtu, çdo herë do të vi. Për çka vini këtu, çka bani, çka festoni? Festën e Bajramit. A ki qefti me arë për vjetë këtu? Po. Cili aktivitet pëlqen më shumë që e banë këtu? Më pëlqen kur kërcejmë dhe vënojmë vizatojmë në dorë, më pëlqen gjithë shka. Hera e parë që vjen këtu apo ke qenë edhe më herët? Hera e parë. A të pëlqen më shëtit me autobus? Përveç shëtitit me autobus, çfarë ju pëlqen tjetër? Me shëtit ka s'mos, me njerës, me shoqe. Me kanë kjo? Me motrën time edhe me këtë shoqet e mirë. Jam e lumtur e gëzuar, ndjena mirë që festojmë Bajramin. A vini për çdo vjet këtu apo është herë e parë? Jo, çdo vjet vim. A ju pëlqen shëtitja? Cila shëtitje ju pëlqen më shumë pak aktivitet? Më pëlqen shëtitja me autobus dhe vallëzimet aty që ka vallëzojnë. Shumë mirë. A është herë e parë që po merr pjesë? Jo, ka madhen edhe vjetë, ka madhen. Shumë mirë është. A të pëlqen me shëtit me autobus? Po, shumë. A ki me arë prap vitin tjetër? Po, me babin tem bashkë. A po kënaqesh sot? Po. Çka ki me po sot? Të qenë me autobus. A po kënaqesh? Pjesë e manifestimit ishte edhe programi për fëmijë dhe ekspozita Stringel me bijuteri dhe art të sheshi para xhamisë Murat Pasha në çarshi të Shkupit.